Të martën në emisionin Pa Rrotlla, kanali i parë i Radio Televizionit Kosovës, ora 22:00 do të ndiqni rrëfimin ekskluziv të Riza Jonuzit. Si shpallen heronjtë dhe djemtë e ndershëm të kombit shqiptar vetëm me një shkrim në Facebook tradhtar? Cila është mania e injorantëve që të paraqiten sikur dinë gjithçka për luftën e Kumanovës? Cila është lufta e turpshme e shumicës së portaleve që vetëm për hir të klikimeve të luajnë edhe me kufomat e të vrarëve në Kumanovë? Çfarë thotë Doktor Arsim Gërxhaliu? Çka thojnë edhe analistë për luftën e Kumanovës? Të gjitha këto në emisionin Pa Rrotlla, ora 22 të martën në Radio Televizionin e Kosovës.